Nderuar kryetar i kuvendit, nderuar koleg, s'pari edhe unë i bashkohem urimeve për një fillim të mbar të punimeve të sesionit dytë të legislaturës 10 kuvendit, me shpresën që gjatë këtyre 6 muaj e gjysë punë të plot të kuvendit, të kemi mundësi të kalojmë ligje dhe vendime të duhura në dobi të qytetarëve që na kanë dhënë besimin për të qenë këtu në këtë sallë. Qoftë larg, i nderuar zoti Alibeja, që ne të hymë në punët juaja të brendshme, i gëzofshi, i paçi për vite me radhë këto probleme. Ne u kemi dalë borxhit, u kemi thënë përpara se këtu do përfundonit, por ndërhyrja ime për procedurë kishte të bënte thjesht vetëm një kujtesë në kuadër të praktikës së konsoliduar parlamentare, quhet tradita parlamentare, sepse e vërteta është që rregulloria nuk i ka shumë qarta disa çështje, dhe mendoj që e drejta çdo grupi parlamentar, Partisë Demokratike apo grupit parlamentar Partisë Socialiste, apo kushdo qoftë, për të përjashtuar dikë është e drejtë ekskluzive. Dhe merret si e tillë. Dhe prandaj ndërhyva dhe mendoj që dhe ata që janë më të vjetër në këtë sallë e dinë që ka ndodhur kjo. Ndoshta bëra gabim që ndërhyra dhe zoti Noka më etiketoi që unë po marr në mbrojtje apo po bëhem zëdhën si grupi parlamentar Partisë Demokratike, as se kam në erë ndërmënd, ju e gëzofshi çka ju ka gjetë, neve duam thjesht dhe vetëm të punojmë së bashku për çështje të rëndësishme dhe të reformave, që unë besoj që 4 muajt e parë të kësaj legislature kanë qenë 4 muajt një pune, do ta quaja, të frytshme. Dhe gjej rastin të falenderoj çdo koleg të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të cilët kanë votuar marrëveshje të rëndësishme të Shqipërisë në kuadër të proceseve integruese, në kuadër të marrëveshjeve financiare të Shqipërisë, sepse ky është një model që unë mendoj që i bën nder secilit prej nesh. E falenderoj kryetarin e kuvendit për minutin e heshtjes në emër të kuvendit Shqipërisë për presidentin Sasoli, bashkë me kolegë edhe të Partisë Demokratike, natyrshëm të Partisë Socialiste. Me zonin Sasoli kemi punuar në mënyrë të frytshme, ngushtësisht, qoftë momenti kur ishte kryetari i grupit miqve të Shqipërisë Parlamentit Evropian, por edhe në momentin që u zgjodh presidenti i Parlamentit Evropian. Dhe dua që t'ju them për te i kësaj se opozita është një institucion tepër i rëndësishëm në demokraci. Shumë i rëndësishëm. Madje në kuvend është institucioni është pjesa përbërëse më rëndësishme që ka të bëjë me kontrollin parlamentar. Dhe natyrshëm ju keni ardhur gjatë sesionit kaluar me disa propozime dhe që ne besoj që kemi qenë shumë korrekt në pozicionimin ton për të pranuar, për të punuar, por gjithçka duhet zhvilluar brenda ligjit dhe duhet t'ua them shumë trotsh që një pjesë e punës ose sjelljes tuaj nuk ka qenë brenda asaj që parashikon ligji për komisionet timore parlamentare, asaj që parashikon rregulloria e kuvendit, që parashikon kushtetuta, e megjithatë ka qenë fleksibiliteti i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, sepse ne duam dhe u kemi thënë gjithmonë, atë që kemi hequr ne me ju, dhe kjo nuk ka rëndësi, atëherë ishte Sali Berisha kryetari i Partisë Demokratike, sot është zoti Basha, por ato që kemi hequr ne me ju në opozitë, kur, u kemi thënë prej 2013-ës, nuk keni për të vuajtur ju as pak nga ana jonë në shumicë. Dhe në këtë këndvështrim, unë dua sot ju rikujtoj, ftesën dhe domosdoshmërinë, nevojën që mënyrë të përbashkët të përmbyllim diskutimin në Këshillin e Legislacionit dhe në Komisionin e Ligjeve të ndryshimeve kushtetuese që kanë bënë me zgjatjen e afatit të organeve të vettingut. Është i domosdoshmëri që duhet kryer, ta mbajmë jashtë diskursit politik, nuk ka të bëjë fare. S'ka fare politikat. Fare. Ajo është çështje e cila ka ardhur si një iniciativë e atyre partnerëve shumë të rëndësishëm, që të dyja palët i dëgjojmë në mënyrë të vëmendshme, të cilët na kanë kërkuar dhe sugjeruar madje, që ne ta çojmë përpara. E dyta, për reformën zgjedhore e kemi diskutuar në konferencë kryetare. Ajo do të jetë pjesë e agjendës
së punës normale të kuvendit në seancën pasardhëse, por besoj që praktika e kuvendit për sa i përket objektit punës së komisionit posaçëm është ajo po aq e konsoliduar sa kemi folur deri më tani dhe besoj që ti referohemi vendimeve që kemi pasur për sa i përket objektit dhe ta votojmë sapo të vi seanca më e parë që i bie seanca e datës 27. E përshëndes iniciativën e kryetares kuvendit për të forcuar mekanizmin e monitorimit të institucionet pavarur. Raportimi institucionet pavarur në kuvendin e Shqipërisë nuk duhet të jetë thjesht dhe vetëm një fjalë e drejtuesit të atij institucioni, por duhet të jetë një përfshirje e plotë e komisioneve dhe më pas të kuvendit, qoftë në përgatitjen e rezolutave, sepse ajo është shumë e rëndësishme, dhe ajo që më vjen keq dhe e them nga eksperjenca ime është që rezolutat tona, këto institucionet jo në të gjitha rastet i marrin konsiderat. Dhe prandaj kalimi nga një vit në vitin tjetër është pikërisht për të parë se çfarë kuvendi ka vënë detyra një vit më pas, një parë dhe çfarë ka bërë institucion për ta adresuar. E treta, e katërta ka të bëjë me rolin e kuvendit të Shqipërisë në kuadër procesit historik të integrimit evropian. Dy muajt e parë janë dy muaj shumë të rëndësishëm. Gjatë këtij momenti qeveria është e detyruar që të sjellë brenda për të sjellin kuvendin e Shqipërisë një raport tërësor. Dhe unë mendoj që ka ardhur koha që ne të japim një rol tjetër shumë më të rëndësishëm kuvendit të Shqipërisë në këtë proces. E që ka të bëjë natyrshëm duke filluar që nga ushtrimi i funksioneve kushtetuese që ka kuvendi në lidhje me çështjet evropiane, por monitorimi dhe kontrollin e zbatueshmërisë së kuadrit ligjor në fushën e integrimit dhe institucionet ngarkuara për zbatimin e tij, por monitorimin e punës së Këshillit të Ministrave në zbatimin e detyrimeve në kuadër procesit integrimit evropian, për sigurimin e parafrimit të plot legislacionit me atë që quhet aki komunitar. Dhe natyrshëm edhe për shqyrtimin, e kemi lënë detyrë nga sesioni i kaluar i raport progresit të vitit 2021, kemi biseduar dhe në konferencë kryetarëve me zonën Tabaku dhe mendoj që duhet t'ja rikujtoj sot qeverisë se kjo gjë duhet të raporti për katës duhet vi më një herë. Natyrshëm duhet të vijojmë punën për atë që quhet diplomacia parlamentare. Unë e përshëndes sot faktin që më në fund i kemi të plota delegacionet parlamentare me ato nën vizimet që bëm dhe duhet të fillojmë punën në mënyrë më njëshme, sparim me Parlamentin Evropian, por edhe me parlamentet e vendeve anëtare. Ato kanë një rëndësi shumë të madhe për sa i përket rolit që ne kemi dhe asaj që quhet diplomacia parlamentare. Dhe natyrshëm edhe në asamblet parlamentare ku ne marrim pjesë, ku një mënyrë një rol të rëndësishëm ka Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës, dhe fakti që kryetari i opozitës bashkë me tre kolegët tona do të jetë në atë delegacion jep një peshë dhe rëndësi të veçantë, por Asambleja Parlamentare e SBE-s gjithashtu dhe të gjitha organizatat e tjera ku ne përfaqësohemi dhe natyrshëm që kanë një rëndësi dhe marrin një rëndësi specifike në këto moment ku ne presim dita ditës të mbajmë konferencë e parë ndërqeveritare. Unë besoj dhe shpresoj që e nesërmja do tjetë një moment i rëndësishëm në marrëdhëniet mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut për të zhbllokuar impasin që ka sjell vonesën në mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare dhe besoj që të dy kryeministrat, të dy të rinë detyrë, edhe ai Bullgarisë, edhe ai Maqedonisë së Veriut do dinë të tejkalojnë, do të quajë on problemet e vjetra për të ndërtuar një raport të ri mes dy vendeve. Dhe natyrshëm, këtu pastaj rolin më të rëndësishëm dhe besoj që këtu nuk kemi asnjë dallim. Unë t'ju them drejtë nga folur me një pjesë kolegëve të opozitës lidhur me rolin e ri që Kuvendi i Shqipërisë duhet luajë në marrëdhëniet me shtetin e Kosovës dhe me parlamentin e Kosovës në mënyrë të veçantë. Ne do nënshkruajmë së shpejti kryetaria e Kuvendit në emër të Kuvendit të Shqipërisë do nënshkruajë një memorandum bashkëpunimi me kryetarin e kuvendit të Kosovës, zotin Konjufsa, dhe unë besoj që edhe çdo deputet i Partisë Demokratike, sigurisht çdo deputet i Partisë Socialiste apo të gjithë kuvendit, ka një peshë për të luajtur. Kështu që në këtë kënd vështrim, unë mendoj që kemi shumë punë për të bërë së bashku. Zoja kryetare, në fund të fjalës time, që nuk ka të bëjë me atë që thash, ka një moment rregullore që nuk shprehet për mënyrën e zgjedhjes së nënkryetarit të kuvendit, rregullore
nuk e ka thënë qartë, e ka lënë evazive, ka vetëm një nen aty që unë do ju sugjeroja që për qenë në rregull me praktikën parlamentare, ta votojmë zotin Gjekmarkaj. Ju garantoj që ne jemi shumë dakord që jemi të gjithë pro, sepse është e drejtë ekskluzive, por duke qenë se rregullore nuk e ka përcaktuar mënyrën se si zgjidhet në kryetari i kuvendit, për të qenë rregull me aspektet e nevojës praktikës parlamentare, një votim nga ana juaj zonë kryetare dhe besoj që jemi të gjithë dakord dhe këtu e mbyllim. Shumë faleminderit, punë e madhe na pret përpara, besoj që do ta bëjmë gjithë bashkë ashtu siç ka hije kuvendit Shqipërisë në vitin 2022. Ku do ndodhi dhe ai moment historik do ta quaj unë, sikurse është fillimi i bisedimeve zyrtare për antarësinë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shumë faleminderit.